Kanë në kohë të luftës, çdo ditë u kanë sot për sot. S'ke mund me thonë nesër diçka që mundet gjithë, po vështirësi janë kanë çdo ditë, e vështirë u kanë në kohë të luftës, çdo ditë u kanë sot për sot. S'ke mund me thonë nesër diçka që mundet gjithmonë u kanë, nuk e kemi mendu për ma larg. Unë tregova që na bashkë kemi qenë studime, bashkë e kemi vazhdu, bashkë e kem mujtë smundjen. Në luftë sa kemi qenë, ka qenë një territor krejt i panjoftën për mu, se unë jam pej rrethit Prizrenit, prej Korishës, kom shku në Drenicë, u konë shumë e panjoftën për mu ai teren. Edhe i kom kalu krejt ato Obrijen, Gradicën, Qiqavicën, krejt edhe janë konë shumë panjoftne për mu, edhe popullsia, edhe njerëz, mirë po, ja kem dalë.